Anile, ami që e kemi Airinën në Dubai, ta pyesim Airinën se si është situata atje, si e kanë parë atje. Airin? Këtu, në fakt, ne përgjithsisht themi që gjithçka që ndodh në Emirate, do të ndodhi në Arabinë Saudite. Edhe është një, do të thënë, është faj madh me fajin e vogël. Faj vogël zakonisht konsiderohen në Emirate, ndërsa faj madh është në Arabinë Saudite. Në këtë aspekt, momentalisht duket pak e çuditshme, por megjithatë kam pasur. Pse të duket e çuditshme? Jo, për njerëzit që janë këtu zakonisht duket e çuditshme, sepse përgjithsisht rëndësit në Arabinë Saudite, do të thënë arabët e Arabinë Saudite, zakonisht kanë pasur për të pirë alkool, do të thënë alkooli është pirë gjithmonë, përse ka qenë, nuk është se kanë konsumuar alkool arabët e Arabinë Saudite. Por përgjithsisht ata kanë pasur në Bahrein, sepse Bahreini është shumë afër dhe domethënë shkonin në çka janë gjatë në Tiranë dhurës. Domethënë nuk është një distancë e madhe. Dhe zakonisht arabët e Arabisë Saudite kanë shkuar në Bahrein për të konsumuar alkool, dhe kjo s'ka qenë kush një gjë çuditshme, domethënë është një gjë që dihet botërisht. Zakonisht gjatë javëve dhe jo shumë gjatë javës. Ndërsa, përsa i përket faktit që do të kapet një përshan alkoholin... Po besimtarët musliman, ka besimtarë musliman që konsumojnë alkohol në Dubai? Ka sa duash. Pra le dhe mua më duke të më... Në përgjithsi, kultura dhe feja janë të gjërat të nda. Dhe fakti që dikush mund të jetë besimtar musliman, besimtar musliman praktikant nuk ditë të temë. Po, e kuptoj. Kam sigur praktikantët nuk e besoj. Por kur vjen për diskutohet për diktoj që është musliman, pa. Që ka ndoshta një emër musliman, për mundësia që ata të konsumojnë alkool është më e madhe, shumë e madhe. Domethënë është më e pazakont. Diktoj që falet 5 herë në ditë edhe të pi alkool, të konsumojnë. Megjithatë, studentët e mi që vinë nga Arabia Saudite për shembull, ju duke gjë e çuditshme, me të drejtë, duket një gjë e ka zakon. Por si shta shumë gjëra kanë ndryshuar në Arabinë Saudite, dhe kur vjen në më thënë për diskutohen ndryshimet në shoqëri, duhet ta shikosh në aspektin më të gjerë në fakt, sepse Arabia Saudite përbohet nga arabët e Arabisë Saudite, që janë një popullsi goxha e madhe, më thënë ata dhe konsiderohen vëllai i madh i Emirateve, se Emiratet janë shumë të si popullsi, vendasit në Emirate janë është shumë e thjeshtë dhe jemi ne të huaj që janë, do të themi, ata që vendosin, domethënë shoqëria bëhet nga ne më shumë se sa duhet. Pra ka ndryshuar edhe në varësitë e emigrantëve thua apo lëvizjeve të popullsisë nga njëri shtet në tjetrin që ka krijuar edhe këtë lloj hapësire. Apo jo? Po edhe jo, megjithatë unë them që kjo hapësirë ndoshta ka të bëjë, domethënë ky ndryshim ka të bëjë ndoshta edhe me ndryshimet për ndryshime që janë shumë të mëdha se ato ndryshime që mund të perceptojmë ne, mund të shikojmë ne. Dhe me thënë, emigrantët në Arabinë Saudite nuk janë një gjë e re, janë emigrantët në Arabinë Saudite dhe në lindjen e mesme, në përgjithësi, në të vendet e pasurat të gjirit arabik, kanë qënë për më shumë se sa 70 vjetë, dhe me thënë, ka njërës, ka pasu gjithmonë njërës nga Azia dhe nga Afrika që kanë jetuar në vendet në Arabinë Saudite. Që nuk është për njerëzit, por unë temë është, do të ka shumë të bëjë me turismin, nuk është shumë nga banorët që jetojnë, sepse banorët që jetojnë Arabinë Saudite shumë do t'jenë njerëz që kanë islam. A ka raste, Airina, jam kurioz, a ka raste që t'kanë parë për shembull me veshjen islame, siç ti për shembull si besimtare e praktikon, pra e vesh, edhe të kanë sjellë për shembull një gotver në restorant? Ja. Jo? Ose në ndonjë event, për shembull. Ja, por shumë nëse më kam uthuar shumë, kam uthuar shumë në përbot, më shkoj në konferenca shumë, kam shkruaj shumë, më qenë shumë shkri një akademik. Edhe në universitetin që kam, do më thënë, më shkoj ku do, nuk në karastisë, me thënë drejtë, ku do që të shkosh, do më thënë, edhe si kur ti mos kërkosh edhe për ushqim halal, ti kush do të vi, do më thënë, dhe do të thonë, që ne kemi halal, apo s'kemi halal, ja, nuk të karastisë. Por një gjë më ka rastisur rishta si në fakt që më çuditi pak për Dubajin. Po. Takon në Dubaj ka pas qenë, domethënë deri von, alkooli shiteshe në për hotele. Domethënë ishte një gjë që njihet, thjesht, pleshi alkooli shiteshe në hotele, edhe zakonisht shiteshe jo muslimanëve. Domethënë muslimanët zakonisht donin duhet kishin diçka që
të përtetoni që kishin një leje të të konsumoni analfabet. Prishtë asë i më ndodhe në fakt, në mbrëmjën e qytetit në universitetin tim, universitetin është shumë i vjetër, po të më thënë është i vetë në universitetin pari universitet australian në Emirate, edhe kërë bëmë 30 vjetorin e festimit të vitet 3, më bërë i përshtypje në fakt, sepse ishte në një bëllë, në një klub bëllë, shumë mafër me shkentime, dhe u shqita alkohol, haptësi, dhe me thënë, konsumua alkohol haptësi, dhe ajo është një gjë çuditshme, se kisha parë në njëra. Edhe me thënë drejtë, më duket asi kush është në Shqipëri, se dash nuk duket se pas ka rritur. Që e kanë liruar farën, po. Do të thonë, do të ishte thjesht ai eveniment, sepse ne kemi shumë në universitetin ku jam unë, ne jemi shumë ica të huaj. Në mos 100% huaj, po 90% huaj.